Ju jeni një studiues i mesjetës dhe doja t'ju pyesja diçka për pronat, për nuk besoj se jeni fokusuar aty. S'mos më ngatëro. Jo. Unë jam proletar, s'kam se shqyrë. Më tepër kisha në sensin e pronave. Dihet që perandoria otomane nuk të jepte prona të trashëgueshme. Do me thënë, ti e merrte njëri që ishte spahite, e gëzonte ai, por mbas ati bëj prapë sultanit. Pra ishte një pronë në përdorim. Pasaj filloi gjëja të ndryshoi. Filloi të jepej djalit të spahiut. Apo në qofse djali i spahiut merrte përsipër detyrimet. Një detyrimi kryesor që të shkonte me një grup ushtarës në varësi tokave që kishte marrë, dhe të luftonte sa herë ta thrisë sultani. Dhe kështu i gjejmë këta spahit, ta belerët tanë, i gjejmë vazhdimisht me kalin gati dhe me shpat, i thrisne, bëj luft në Ungari, bëj luft në muret e Vienës, shkonin shqiptarët, thirreshin nga sultani. Pastaj filloi degradimi, si kudo, sistemit. Prona filloi të u dobësua perandoria osmane, nuk po heste më, nuk kishte më pushtime të reja. Edhe atëre rritej pushteti, si thuash, lokal që kishin këta principet në periferit, të cilët e trashëgonin pasaj pronën djemve të tyre, fëmijëve të tyre, pa marrë miratimin, pa marrë atë imzane sultanit, edhe pasaj u kaloni në fasë të çiflikut pasaj që është pronë, si thua demaniale, pronë që u bë pronë por gjithmonë jo e ligjëruar, në sensin perandoria nuk e ligjëronte këtë, apo jo? Perandoria nuk e ligjëronte, po pasaj e ligjëroi dhe perandoria s'kish bënte në fund shekullit 17-18, ajo u ligjërua dhe që krijuan pashallëqet pasaj. E kishte pasha i madh, Ali Pash te Pelena apo Bushatli te Shkodrës, e kishin tani përgjegjësinë që të çonin jo më 30 ushtarë, të shkonin me ushtarë, po të qonin 3.000 ushtarë, apo jo, të qonin sultanit. Gjë që më së shumti dhe këta se bënin, se ishin shumë të fuqishëm dhe tashmë kishin ambicjet e tyre, të bënin shtetin e tyre. Vlora, deri vonë, madje ka edhe një legjendë urbane që për Abdul Frashin shite pasurinë për të bërë Shqipërinë, dhe shita zvërnecin për 2 karroqe flori. Unë nuk e di që Abdul Frashi ka pasur prona në... Do të thënë, frashëllit nuk kanë qenë bejlerë të mëdhenj. Frashëllit sigurisht nuk qenë bejlerë të mëdhenj, kanë qenë në punës, pra ata e nxirrin bukën e gojës, jo me të ardhura feudesh, por e nxirrin me punën intelektuale të tyre, që të 3 vëllezërit kanë qenë, kështu ka qenë dhe Ismail Qemali. Dhe Ismail një qik të shkoj më vonë, Ismail Qemali që një familje, po, Vlorajt, familje vjetër, që në kone Bizantit, ka qenë e para e Kaninës. Kishin prona këta në Bregdet? Duhet kem pasur tani, unë di këtë. Po duke llogaritur që Vlora ishte ligatima dhe unë por flas për Ismail Qemalin, kur u bën ndarje e pasurive, apo jo, mes familjes Vlora, Ismail Qemali, e di ç'a mori? Mori minierën e Selenicës. Ishte deja kapitalist, ishte me mendje, ishte liberal, nuk ishte... Dhe Ismail Qemali praktikisht me mendje ka qenë reformatori madh, apo jo, në perandorinë osmane, tentoi të bënte decentralizimin që edhe Shqipëri të merrte frym, apo jo, decentralizimi ishte frym, apo jo, forcave vendse në Shqipëri, por dhe në perandorinë osmane i ka qenë, si thua, ka pas një shar, do me një që i thonë shari, themi neve, apo jo një punishte për prejnë... Punishte share, për prejnë e trungje. Ka pas në Liban dhe ka pas në bashkëpronësi me ish ambasadorin britanik në Stamboll. Ka pas në Bullgari, ka qenë bashkëpronar në një minierë në Bullgari, përsëri me këtë ish ambasadorin britanik në Stamboll. Dhe këtu vjen edhe, për të thënë lidhja personale, edhe Ismail Qemali i besonte Britanisë madhe. Donte, do më thënë që të kishte mbështetjen e Britanisë madhe, për fat të keq, Britania e madhe kishte bërë atë ndarjen, apo jo, Britania e madhe donte ishujt e Egeut për të kontrolluar Mesdheun,
Dhe që nga lufta e parë botërore, mas luftës parë dhe edhe në luftën e dytë botërore, ka qenë mbështetja e madhe e Greqisë, sepse pikërisht donte që të merrte në koncesion kontrollin e ishujve të Egeut. Pra, krijoi edhe Republikën Joniane, bile. Pikërisht që më përpara, do me thënë, perandoria, po themi, britanike, ka pasur marrëdhënie të mira me perandorinë osmane në shekullin e 17-18, sidomos, dhe kur filloi të bjerë perandoria osmane, ata identifikuan si pasarse, se bëj një boshllëk i madh, apo jo, binte një perandori, do mbushen në një farë mënyre. Edhe politika britanike përcaktoi Greqinë, mbështetjen e Greqisë pa kushte, në mënyrë që të merrte, dhe këtu është bërë marrëveshje midis Venizelës, si për shembull që në 1913 me qeverinë britanike, që ne do i japim ishujt, po të na jepni përpara, se ishujt atëherë si kishin perandoria osmane dhe Italia kishte në ishull të Egeut. Do dhe kanë, do 12. Edhe këndë erdhi mbështetja e fortë në konferencën e paqes Versailles, pastaj që i dha Britania e Madhe Greqisë, dhe në pas luftës dytë botërore, përsëri vetëm i vend Britania e Madhe që mbështeti pretendimet greke për Shqipërinë e